Edhe tash kjo është në këtë vi, sepse ka një strategji që i komunikohet publikut edhe përgatitet opinioni publikat, shumë e thjesht është. Në frymën e kësaj sa të ka dalë ambasadori, në frymën e saj ka dalë kryeministri para pak ditësh, që tha është më i avancuar se sa draft e tjera. Na s'kemi pa draft, zyrtar nuk ka pas kur. Por, pas kryeministri, atë që e ka ndërtuar në vetëvendosje, ku ka qenë edhe zonja Pantina, po bre, që ka qenë një imagjinor, edhe kaq. Vuni me thonë vetër, forës është sekret. Po s'keni pas draft, ju keni manipulu popullin, o Shqipe. O, s'jam mo, o, që shtatë vjetë. Po ne dim që nuk jem mo. S'jam. Po të e mërë ty me zau, jo, po s'jam mo. Jam që 5 vjet aty. Çka po të thotë? E kuptoj që ndihmoj. Me kuptoj publikisht, jam dal, kum thon, nuk menoj më çashtu, jam dal me një subjekt me të cilin. Je pa drejt pa vezën e Spantina, apo kush? Sa herë do të më sharu ai? Apo ndoje gol vetë dom, është katastrofa. Vetë domin e ka bu Spantina. Unë kum bota. Bash me shtopin atje. E kum pagu me gjykat krej domin. Kur gjos nuk ka pagu, kur gjos gjykata me një shumë u kalshu te shtëpia. Kur gjos nuk ka fol. Kështu që e. Se vetë që e më të avullin tjetër, së të më dhonë që së du të më bajtu tash. Drofti për hëtë parë është bënë prej palatëve të Kosovës, për kasisht prej Amerikanëve me bashkimin e Europian, dhe mbit e gjitha, këti draft, publikimin e këti draft statuti, e shmongë Aleksandr Vučić dhe ka kërku për shkak se shkon zgjedhje. Ka kërku që mos publikohet para zgjedhjeve. Justifikimi logjik jam o që ky, sipas analizës.